Gjyqtar i Andri Meri thosë se nëse ka qenë objektivi djegja e makinës së tij kalimit me detyrën, me një prononcim të shkurtër, gjyqtari i Shkodrës ka deklaruar se nuk i bën dot presion për punën e tij. Gjyqtari duhet jeti përgatitur për çdo gjë. Nëse më kam qenë unë objektivi, ta harrojnë se më bëjnë presion për punën time. Kaç kam thënë? Dyshoni se mund të ketë ardhur për shkak të detyrës? Po, po, tjetër, nëse kam qenë unë objektivi për shkak të detyrës, për shkak të patë ndonjë kërcënim ose presione. Tash gjyqtari duhet jeti përmbajtur dhe rezervuar, nuk jap më atë për komente. Jo, nëse keni pasur ndonjë shqetësim. Çka kam patë më thënë, i kam thënë institucionalisht. Jeni shqetësuar për çfarë ka ndodhur? Jam shumë i kënaqur, por sepse jam i shqetësuar, ç'lidhi ka kjo? I rezervuar me detaje është treguar dhe para grupit hetimor të ngritur për rastin para të cilit qendroi për gat 2 orë në policinë e Shkodrës. David Menpis që ka orientuar ka qenë në sulmit për shëdetyrës, por sipas burimeve, gjyqtari i Merit nuk ka qenë në gjendje të orientojë hetuesi drejt autorëve, por emri i Merit nuk është aspak i panjohur. Faxweb mëson se në vitin 2014 Meri denoncuar nga një emision investigativ, pasi së bashku me një tjetër gjyqtar kishin marrë 2000 euro për të liruar nga burgu një dënuar, por kjo nuk është vetëm akuzë e gjyqtarit për të njëjtën akuzë. Është kallëzuar edhe nga një dënuar me 21 vite burg, Gendian Hoxha, një njeri i cili është dënuar me mungesë me 21 vite nga ky gjykatës në një kallëzim të paraqitur me 18 dhjetor 2014 në prokurinë e përgjithshme tregon se gjyqtari Ymeri kishte kërkuar 25000 euro që t'i hapi sërish çështja. Ymeri akuzohet për shpërdorim detyre dhe mosmbajtje proces verbaleve të çështjes në vitin 2009. I dënuar në burgun e Shënkollit ka denoncuar dhe është dënuar padrejtisht në mungesë pasi ka qenë në Spanjë. Gjithashtu Ymeri dyshohet se është i përfshirë në çështjen e fajteve në Shkodër, ku para pak kohësh kishte disa të akuzuar të arrestime.